Festa dedikuar emigrantëve erdhi si asnjëherë tjetër në zonën e Vaudesit. Këngëtarët më të mirë të momentit, ty Lili Mani, Angela Peristeri, Klajdi dhe Bruno, Alma Velaj, Gjuli Pietraj, sollën atmosferë për më shumë se 5 orë për të prenjeshmit. Është herë e dytë që vinë këtë koncert, jam shumë e lumtur që më rizgjodhën për të ardhur dhe këtë vit. Ndihem jashtëzakonisht shumë mirë, sepse që këndojmë për emigrantët dhe emigrantët kanë mallë për ne, kështu që ne ndihemi mirë që vinë këtu në portal. Emocionet e artistëve janë gjithmonë i pranishëm, është më tepër kushton të gjithë në vendin tim, bashkë me bashkëqetarët e mi, ku këtë dhe kam fillu karrierën time. Është një emocion shumë i veçantë. Kënaqësi gjithmonë të prezantosh edhe të organizosh filla evente për emigrantët, janë ato që janë larg vendit të tyre, ndjejnë mallin për çdo gjë, për të dëgjuar shqip, për të dëgjuar muzikë shqiptare, dhe është gjithmonë kënaqësi edhe uroj të vinë çdo vit edhe të ndihen kështu të lumtur siç janë sot. Për Bashkinë Vaudez, kjo është një formë mirënjohje për kontributin që emigrantët sjellin vit pas viti në vendlindje. Për mua është kënaqësi shumë e madhe që sonde kanë organizuar tashmë po e bëjmë edhe tradit festën e emigrantit dhe ky është muaj i më i gëzuar për ne sepse vinë emigrantat me familjarët e tyre, zona gjallënohet dhe jep një bukurie të bukur. Dhe ne kemi organizuar këtë festë në respektin e tyre, ju shpreh dhe mirënjohjen e tyre që vinë dhe ruajnë edhe traditat e gjuhën. Unë jam gjen emigrant vet dhe kam një komunitet shumë të mirë që e dojnë zonën e vetë dhe kanë bërë shumë investime në zonën e Vaudesit. Festa e emigrantit është kthyer në traditë për Bashkinë e Vaudesit, e cila çdo muaj gusht i dedikon një mbrëmje të veçantë mirëseardhje të rinjve, të cilët jetojnë e punojnë jashtë vendit, por kthehen çdo verë pranë familjeve të tyre, e që kontributi i tyre vjen të jetë i dukshëm në komunitet.